Prindrit dhe nxënësit e shkollës nëntëvjeçare Pjetër Budi në Tiranë kanë protestuar për të kundërshtuar mësimin me turne. Shqetësimi tyre lidhet me zhvillimin e mësimit pasdite për të dytin vit radhazi, ndryshe nga sa ishte rënë dakord me drejtuesin e shkollës. Pra klasa 3 duhet të ishte paradite, sipas rotacionit. Kështu bëra ka 10 vjet, 15 vjet. Tani një vit vuajtëm, të paktën këtë vit mos vuajmë, se hikim nga puna. Turnet nuk mund t'i ndrojmë dot edhe kemi shumë problem. Mia, nuk mëson, nuk nxën orët e drekës. Nuk ka kohë. Kohë të tjera ti harojnë pastaj për ndonjë anglishte apo ndonjë matematikë apo ndonjë gjë tjetër në kurs privat, ato ta harojmë, ta heqim nga mendja. Keni menduar për bën kohë të procesit më sonë do vazhdojmë derisa të marrim drejtën tonë dhe të fëmijëve tonë. Zëvendës Ministri i Arsimit Nora Malaj pasi zhvilloi një takim me drejtuesin e shkollës, kërkoi mirëkuptimin e tyre duke u shpjeguar se kjo situatë është krijuar për shkak të popullsisë në rritje të Tiranës dhe mungesës së kapaciteteve të shkollave. Do ishte fatmirësi që dy ka shkollat më të mëdha që janë të Tiranës, si shkolla Pjetër Budi dhe Emin Duraku, të mos kishim sistem pasdite turnesh, por e kemi të pamundur në këto kushte. Do të krijojmë mundësinë që në krye të herës sapo të hartohet buxheti i ri, fillimet e para të punimeve të ketë në këto dy shkolla. Dhe ju është thënë, kjo është një situatë deri në momentin kur bashkia do marrë zgjidhjen dhe shpresojmë që të mos jetë situatë afatgjatë, të jetë një situatë afatshkurtë. Zgjidhja për këtë problematikë të mbartur ndër vite do të ishte ndërtimi i të paktën 25 shkollave të reja për qytetin e Tiranës, ndërsa zotimi i kryetarit të bashkisë, Erion Veliaj, në këtë mandat lidhet me ndërtimin e 20 prej tyre.